është gabimi më i zakonshëm që bëjnë blerësit sot? Gabimi më i zakonshëm vërehet mosfokusimi në një zonë të caktuar ose konsultimi me jo profesionistë të fushës. Çfarë bën një pronë të shitet më shpejt? Një pronë shitet shpejt nëse ajo listohet me çmim tregu. Gjithashtu e rëndësishme është edhe dokumentacioni i rregullt i saj, si dhe një marketing profesional, si në portalin Kërko 360. Si e kupton nëse një pronë është realisht një investim i mirë? Për të kuptuar këtë, mjafton të shohim çmimet e tregut në një zonë të caktuar, si për shitje ashtu dhe për qira. Nëse një apartament e kthen vlerën e tij nga qeravëndja deri në 20 vite, atëherë ky është një investim i mirë. Çfarë po kërkojnë më shumë klientët në këtë periudhë? Pas hapjes së procesit të rivlerësimit, ajo që vërehet është një kërkesë në rritje për apartamentet me hipotekë, të cilat kanë mundësi kreditimi. Për më shumë prona të tilla, ftoj të ndiqni profilin tim në portalin Kërko 360. Çfarë ndryshimi ka mes një listimi të zakonshëm dhe një listimi që performon? Listimet që performojnë janë zakonisht ato listime të cilën sillin interes të lartë nga audienca. Unë personalisht këtë e kam ndjerë duke listuar në platformën Kërko 360.